Putin kërkon falje për 38 vrasje me avionin e Azerbajxhanit. Presidenti rus Vladimir Putin I kërkoi falje të shtunën presidentit të Azerbajxhanit Ilham Aliyev për incidentin tragjik të së mërkurës që ndodhi në hapësirën ajrore ruse, si pasojë së cilit udhëzua një aeroplan pasagjerësh I Azerbajxhanit. Avioni u përfshi nga flakët të udhëzuar të mërkurën pra qytetit Aktau në Kazakistan, pasi devijoi nga trajektoria e fluturimit nga Rusia jugore pas njoftimeve se dronët Ukrainës po sulmonin disa qytete. Të paktën 38 persona u vranë, 4 burime me dieni për përfundimet paraprake të hetimit të Azerbajxhanit për ngjarjen I thanë agjencisë Reuters se mbrojtja ajrore ruse kishte rrëzuar gabimisht avionin. Presidenti Vladimir Putin kërkoi falje për incidentin tragjik që ndodhi në hapësirën ajrore ruse dhe shpreu edhe një herë ngushëllimet e tij të thella dhe të sinqerta për familjet e viktimave dhe uroi shërim të shpejtë plagosur, tha Kremlini në një deklaratë. Në atë kohë, Grozny, Mostoku dhe Vladikavkazi po sulmoshin nga mjete ajrore pa pilot të Ukrainës dhe sistemet ruse të mbrojtjes ajrore I zbrapsën këto sulme, tha Kremlini. Kremlini tha se telefonata u bë me kërkesë të presidentit Putin. Ilham Aliyev, presidenti I Azerbajxhanit, kishte thënë se avioni ishte nështruar një goditje nga një objekt I jashtëm në hapësirën ajrore ruse, gjë që shkaktoi humbjen e plot kontrollit dhe uljen e detyruar në qytetin kazak të Aktaut sipas zyrës presidenciale të Azerbajxhanit.